Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në 360 grad. Gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë janë kryer 2620 testime, nga të cilat 752 raste ka rezultuar pozitiv. 15 qytetarë kanë humbur jetën, ndërkohë 525 të tjerë janë shëruar. Ministria e Shëndetësisë ka përmendur shifrat për sa i përket situatës së koronavirusit në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 2620 testime dhe regjistruar 752 raste pozitive me COVID. Nga ana tjetër, pavarësisht përpjekjes së mjekëve, kanë ndruar jetë 15 qytetarë, duke çuar në 951 numrin e përgjithshëm të viktimave. Ministria e Shëndetësisë njofton: 2620 testime, 525 të shëruar, 752 raste të reja dhe 15 humbje jetë në 24 orët e fundit. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju drejtohet qytetarëve të mos neglizhojnë asnjë shenjë të sëmundjes dhe të kontaktojnë me mjekun e familjes për të referuar për testim, djegje të vazhdueshme dhe për rimbursimin e barnave të trajtimit ambulator në banesë. Nëse ende nuk e dini cili është mjeku juaj familjes, telefononi linjën e gjelbër Fala 0800 20 20. Është e rëndësishme të telefononi urgjencën kombëtare 127 kur dyshoni se keni shenja të mundjes dhe duhet të kryeni testimin për COVID apo nëse keni nevojë për trajtim të specializuar spitalor në spitalet COVID. Në 24 orët e fundit situata paraqitet si vijon. Janë kryer 2620 testime, duke përfshirë këtu edhe testet e shpejta që kanë nisur të përdoren në 24 orët e fundit dhe ka rezultuar pozitiv 752 qytetarë. Rastet pozitive të konfirmuara janë identifikuar në këto bashki: 241 në Tiranë, 77 në Shkodër, 57 në Vlorë, 37 në Lushnjë, 32 në Gjirokastër, 31 në Kuçovë, 29 në Durrës, 15 raste në Fier dhe Mat, 14 në Mirditë dhe Tepelen, 12 raste në Korçë, 11 raste në Pukë dhe Kolonjë, 10 raste në Pogradec, 9 raste në Dibër, 8 raste në Mallakastër, 7 në Pukës, 6 në Malsit Madhe dhe Gramsh, 5 raste në Kavaj, 4 në Devoll dhe Përmet, 3 në Delvin, 2 në Librazh, 1 rast në Elbasan. Në 24 orët e fundit janë shëruar 525 qytetarë, duke çuar numrin e shëruarve 23.072 që nga fillimi i epidemisë. Numri të shtruarve në spitale është i qëndrueshëm. Aktualisht në 4 spitalet COVID po trajtohen 454 pacientë, 39 në terapi intensive, 13 pacientë janë të intubuar. Me gjithë përpjekjet e mjekëve, në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 15 qytetarë me SARS-CoV-2 pozitiv në spitalet COVID. 7 qytetarë nga Tirana, 3 nga Durrësi, 1 nga Fieri, 1 nga Skrapari, 1 nga Lushnja, 1 qytetar nga Berati, 1 nga Elbasani, të moshave 55 deri 88 vjeç. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllime familjarëve të ndjerë. Ministria e Shëndetësisë ju bën apel qytetarëve të kufizojnë kontaktet dhe të shmangin çdo dalje të panevojshme, të mbajnë maskën dhe të kujdesen për higjienën personale. Për të kufizuar përhapjen e COVID-19, zbatoni me përpikmëri urdhrat dhe mos ulni vigjilencën në asnjë moment. Duhet të mbroni shëndetin tuaj dhe të afërmit tuaj nga ky virus i rrezikshëm. Policia e shtetit ka reaguar për vrasjen e 25-vjeçarit Klodian Rasha nga një efektiv i forcave Shqiponja. Teksa shprehen ngushëllimet për familjarët e të rriut, strukturat përgjegjëse në policinë e shtetit po analizojnë në mënyrën intensive të gjitha shkaqet, veprimet, mosveprimet apo faktorë të tjerë të cilët kanë çuar në incidentin fatal. Policia e shtetit ka reaguar për vrasjen e 25-vjeçarit Klodian Rasha, i cili u vra mes natën e djeshme nga një efektiv policie. Policia e shtetit, me anë të një postimi në rrjetet sociale, i ka shprehur ngushëllime familjes, teksa shkruan se po analizojnë në mënyrë intensive të gjitha shkaqet, veprimet, mosveprimet apo faktorë të tjerë që çuan në incidentin fatal. Në emër të punonjësve të policisë së shtetit, të prekur nga ngjarja e rëndë që ndodhi një ditë më parë në Tiranë, e cila përfundoi me vrasjen tragjike të të rriut Klodian Rasha, i shprehim ngushëllimet më të sinqerta familjarëve, miqve, të afërmve dhe qytetarëve të lënduar nga ky akt. Pas ngjarjes së ndodhur, krahas hetimeve të nisura nga organet e pavarura për zbardhjen e plotë rrethanave të ngjarjes, strukturat përgjegjëse në policinë e shtetit po analizojnë në mënyrë intensive të gjitha shkaqet, veprimet, mosveprimet apo faktorë të tjerë që çuan në incidentin fatal. Policia e shtetit garantoi qytetarët se mbetet e përkushtuar dhe angazhuar në detyrën e saj për rritjen e sigurisë publike, në mbrojtje të jetës dhe të drejtave të çdo qytetari. Të rinjtë demokrat kanë organizuar një marshim proteste për të denoncuar vrasjen e të rriut Klodian Rasha nga forcat e policisë. Marshimi i protestës, i cili nisi nga Ministria e Brendshme, ka përfunduar përpara selisë së kryeministrisë, ku këta të rinjtë kërkuan dorëheqjen e ministrit Leshaj për këtë vrasje makabre. Të rinjtë demokrat kanë zhvilluar një marshim proteste duke marshkas nga vrasja e të rriut 25-vjeçar Klodian Rasha nga forcat e policisë së shtetit. Të rinjtë kërkuan dorëheqjen e ministrit të brendshëm Sander Leshaj. Edhe kreu i forumit rinor të Partisë Demokratike hodhi akuza kundrejt ministrit të brendshëm Sander Leshaj, duke e cilësuar si njeriu që i ka dhënë imazhin më të keq policisë së shtetit. Turp TV, policisë shtetit, Turp TV Sander Leshit. Turp TV, ne duam drejtësi për Klodianin. Sot
Nesër, pas nesër. Ne mund të jemi duke lëviz, mund të kthejmë nga puna në orën 10. Po ikim për shtëpi. Çfarë do të thotë kjo? Që unë të vritën. Që familja ime të më çaj mua aty. Turp TV. Ne kërkojmë sot që Sandër Leshi të jape dorëheqjen në mënyrë të menjëhershme. Dhe është turp dhe faqja zezë për mirëditorët. Unë jam vetë mirëditor. Dhe kam për turp që është një nga bashk patriotat e mi. Ti vi turp ati dhe e Romës edhe policisë shtetit. Ja zëk ju qoftë. Faleminderit. Atëherë, e shini vetë revoltën tek të rinjt, ke studentët, ke gjimnazistët, ke çdo i ri shqiptar që në fakt dje duhet kishte një motiv për të festuar 30 vjetorin e lëvizjes studentore, data 8 vjetor, një ditë historike për vendin tonë, por që aq shumë e urrejnë pjellat e komunizmit, me në krye këtë këtu për balë që ka 130 ditë po bëjnë që sësh në punkë. A shifni që dyert e kryeministrisë janë të mbyllur, a ku është Edi Rama? Ndërkohë që qytetarët shqiptar po dergjen, po vdesin në për spitale, në për ambulanca, po vdesin rrugve. Ky këtu është turisti numër 1 në SBA, në Manhattan. Ky që ka ikur këtu të blej vaksinën këtu për qytetarët e Shqipërisë. Ky mashtrues ordiner që e ka sjell demokracinë në Shqipëri në minimumin e saj historik krahasohemi me vende të Afrikës qëndrore. Është e turpshme kjo qeverisje që ne kemi sot. Është e turpshme të kesh sot ministër të brendshëm një kriminal, Sandër Leshin. Pse po e them këtë? Sepse të gjithë i keni publike deklaratat e tij. Prapa fytyrës së çdo polici është fytyra ime, ka thënë Sandër Leshi. Prapa sjelljes së çdo polici është sjellja e tij. Ky bastard që arrestoi artistët, shëmbi teatrin, ka burgosur artist, të rinj, student. Ky njeri që i ka dhënë imazhin më të keq policisë shtetit, sot vijon të jetë ministër i brendshëm. Ky njeri që shpenzon në kohë pandemie 100 milion lek nga taksat e shqiptarëve për BMW-n e tij luksoze. Ky individ, ky pler, ky modeli turpshëm i një politikani shqiptar. Kush mban përgjegjësi për 25 vjeçarin e vdekur në brëm? 25 vjeç me urma në dorë, kishte thyer orën e karantinës edhe vritet me plum pas koke. Ta ka familje këtu. Kush do i ngushëlloj prindët e tij? Kjo që ka ndodhur dje është kriminale. Është momenti që çdo i ri, çdo qytetar të bëhet bashk për të reaguar. Fatkeqësisht shoqëria jon sot është e intubuar. Duhet reagim. Por në përmjet një mesajji në Facebook, Ministri Brendshëm Lesha i shpret se këto janë çaste shumë të vështira. Jo vetëm për familje Rasha, por edhe për policinë e shtetit, gjithashtu edhe për qytetarët. Mëtej, Ministri shpreu bindin e ti se organet e drejtësis të të zbardhin shumë shpejt të vërtetën, pa undikuar në hetimet e tyre. Përmes një mesazhi në Facebook, ministri i Brendshëm Sandër Lesha i shpreh se këto janë çaste shumë të vështira, jo vetëm për familjen Rasha, por edhe për policinë e shtetit dhe qytetarët. Ka shumë arsye se pse e ndjej fort se çfarë do të thotë humbja e Klodian Rashës për prindrit dhe familjarët e tij. Në këto çaste të hidhërimit të madh, u shpreh atyre ngushëllimet e mia më të thella për këtë humbje tragjike. Në të njëjtën kohë, shpreh besimin tim të plotë se organet ligjore përgjegjëse do të finalizojnë shpejt, sakt, drejt dhe jashtë çdo ndikimi hetimet për vrasjen e Klodian Rashës. Kjo ngjarje ka prekur shumë njerëz të afërm të viktimës, qytetarë të zakonshëm, pjesëtarë të policisë së shtetit dhe gjithë të tjerët. Sot të gjithë kanë nevojë për qartësimin e plotë dhe shterues të rrethanave që sollën këtë ngjarje tragjike dhe autoritetet përgjegjëse ligjore duhet të përmbyllin sa më shpejt detyrën e tyre në shërbim të së vërtetës dhe të drejtësisë. Ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ugerta Manastirliu ka publikuar një video mesazh nga artistja e njohur Justina Lia, e cila prej ditësh po trajtohet në spitalin COVID-1. Prezentohen, që të rrështë të ndryshe, edhe në për një dni mbasa, kështu, Justina Lia jam. Së mundin që më zuri, e kam përbalu jashtë zakonisht vështirë, e do thoja jashtë zakonisht keq, sëpse nuk e dija se çfarë ishte diagnoza, e shumë të për mu ishte gripë.
Kështu rrodhën ditët me temperaturën thjesht 9.5 dhe filloi mjekimi, trajtimi intensiv, ndoshta edhe 10 flakona në ditë, sepse kisha një Covid tashmë shumë të avancuar. Kjo zgjati ditë e ditë, për ratë në shtratë, absolut edhe në mbarë në hane, sepse si shandjelje, dhe ishte një përjetim i të mershëm, me një këputje tja zakonshme, me një dodi mendore për tja zakonshme, në ato muskuj që nuk do t'i haroj kur, si ku ishin shkëput në kocka, asgja nuk funksiononte. Gjithçka ishte linja. Do të tham, pa shpres. E vetë nga shpres ishte që më majtë në gjallë për të vërët. Kjo ishte ajo që unë e kam në shpirë dhe do të amat në vetër ku do t'i shkoj e dhe i sa fjetër. Këto mjekë këtu ishin kaqë konsekuent. Në ratë të parë, nuk haroj shpirtin e tine përveç asa që farëvanin në medicinën, nuk haroj kur se si ato vinin më thonin që ne nuk të lëshojnë, ti nuk din të prit nuk pa u shëndoshtë, do dalë shprit nuk e shëndoshën. Kanë punu në mërë intensive, doktor Tritan Kalo, që vinte aqë regullisht, me atë prezencën e ti, me atë sigurin e ti, me atë shpirtin me talan, me të dënë garancin, me të dënë shpresin, me të dënë dhinte. Në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, deri më tani janë kuruar nga COVID-19, 70 fëmijë, ndërsa vijojnë të jenë të shtruar në spital 10 fëmijë të infektuar me COVID. Fëmijët kalojnë më lehtë këtë sëmundje se sa të rriturit. Në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, deri më tani janë kuruar nga COVID-70 fëmijë, ndërsa vijojnë të jenë të shtruar në spital 10 fëmijë të infektuar me COVID. Në përgjithësi fëmijët e kalojnë më lehtë se të rriturit virusin. Statistikat thonë se në oksigjen janë futur të gjitha moshat duke filluar nga një muajshe, ku janë hospitalizuar deri në 14 vjeç, ku ka patur dhe një fëmijë të intubuar në repartin e terapisë infektive dhe fatmirësisht pati ecuri të mirë dhe u shërua. Terapia që përdoret te fëmijët është e njëjtë si ajo e të rriturve, si për shembull antibiotikoterapin e të tjera. Ka dhe disa antibiotik që nuk përdoren në raste të fëmijëve. Kryeministri i vendit Edi Rama lajmëroi pak ditë më parë se ishte nisur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të negociuar për mbritjen sa më shpejt të vaksinës anti-Covid në Shqipëri. Ndërsa ish kryeministri Berisha ka publikuar fotot e Ramës duke bërë shopping në Amerikë, ndërsa me ironi shkruan në New York prej 5 ditësh për vaksinën tuaj, por edhe për pak shopping për vete. Partia Demokratike nëpërmjet ish deputetes Jorida Tabaku ka bërë një deklarat për mediat ku ka denoncuar skandalin e ri me fondet e rindërtimeve. Tabaku shprehet se 5 nga 12 godinat e zona 5 maj po kthehen në zyra luksi për qeverinë dhe bashkinë. Partia Demokratike ka denoncuar skandalin e ri me fondet e rindërtimit. Jorida Tabaku në një deklarat për mediat ka thënë se 5 nga 12 godinat e zona e 5 majt po kthehen në zyra luksi për qeverinë dhe bashkinë. Të dashur qytetar, 5 nga 12 godinat në zonën 5 maj ku ne gjendemi sot po kthehen në zyra luksi për hajdut të fatkeqësisë në qeveri dhe në bashki. Tërmeti i 26 nëntorit na tregoi të gjithëve se kjo qeveri kishte vjedhur aq shumë sa as ushqime bazë nuk gjendeshin në depot e emergjencave civile. Vesi për vetësimit të mirave publike për interesa personale është frymëzimi dhe moto e kësaj qeverie dhe ky ves vjen e përforcohet edhe në kohë fatkeqësie. Fatkeqësisht, edhe sot, thuajse një vit pas tërmetit famkeq që goditi vendin, të dhëna tronditëse dalin në pah. Pangopësia e hajnave nuk kursen askënd. Fatkeqësia që goditi këtë zonë të Tiranës po përdoret nga qeveria qendrore dhe natyrisht ajo lokale për të glabëruar pronën e qytetarëve për interesa personale dhe jashtëligjshme të qeverisë. Më konkretisht, në zonën 5 maj do të ndërtohen 12 godina me vlerë 52 milion euro, godina të cilat duhet që t'i përkisnin banorëve të dëmtuar nga tërmeti. Por nuk do të ndodhë as pak kështu.
sepse fondet e rindërtimit, parat e taksa paguzve shqiptar, do të shkojnë për një qëllim tinzar, i cili ushqen me luks pushtetar dhe qeveritar të paskrupuj. Ne kemi faktuar më herët se drejtoria e përgjithshme e tatimeve, që nuk ka pësuar asnjë dëmtim nga tërmeti, do të zërë një nga godinat e reja në zonën e rindërtimit. Por tatimet nuk janë institucioni vetëm që do të uzurpojnë hapësirën e re publike. Në këtë zonë, që duhet i përkiste qytetarve, qeveria po nxjerr jashtë banorët për t'i dhënë luksin vetes që me paratë që duhet shkojnë në ndihmë të ndërtimit banesave të qytetarëve, të përfitojë ajo për luksin personal. Siç shihet në këtë dokument me firmë të kryebetonierit të Tiranës Erjon Veliaj, nga 12 godina që do ndërtohen me fondet e rindërtimit, pra me taksat tona të rritura, 5 prej tyre do të rëmbehen nga qeveria. Gjatë periudhës së tërmetit, mijëra shqiptar kanë kontribuar me ndihmë në forma të ndryshme dhe monetare. Qeveria e drejtuar nga Rama dhe njëkohësisht qeveria lokale e drejtuar nga fotokopja pa ngjyra e Ramës po tentojnë që të tjetërsojnë qëllimin e këtyre fondeve. Ato duan që paratë që duhet të ndërtonin shtëpitë e shqiptarëve aty ku u shëmbën të ndërtohen zyrat e luksit. Ky është një akt i paligjshëm në kurrizje të interesit publik. Pse duhet që qeveria dhe bashkia të uzurpojnë hapësirat që u takojnë qytetarëve, kur zyrat që kanë janë të rehatshme? A duan të lirojnë godinat në qendër të Tiranës që ta japin truallin për ndërtime kullash e për pastrim parash? Edi Rama dhe Erjon Veliaj nuk ndryshojnë as pak nga personazhi famkeq Thenardier i Victor Hugoit. Ai plaçkiste të vdekurit, këta grabisin për luksin e tyre godinat që duhet të strehojnë familjet e mbetura pa shtëpi nga tërmeti. Shumë shpejt e vërteta do të dalë për të dy këta që luajnë me fatkeqësinë e shqiptarëve për interesat e ngushta personale, për ata që thyejnë besimin e shqiptarëve duke ia tjetërsuar fondet për interesa personale. Shqiptarët do t'i ndëshkojnë ato me votën e tyre në 25 prill 2021. Në ditën ndërkombëtare kundër korrupsionit, Instituti i Studimeve Politike ka përcjell një mesazh ku ndër të tjera shkruan se Shqipëria është ndër vendet ku asnjë VIP nuk është përballur me drejtsinë, asnjë parti nuk ka përjashtuar askënd. Në ditën ndërkombëtare të korrupsionit me anë të një postimi në rrjetet sociale, Instituti i Studimeve Politike shprehet se Shqipëria është ndër vendet ku asnjë VIP nuk është përballur me drejtsinë. Ndër të tjerat, ky institut shkruan se të gjithë zyrtarët dhe ish-zyrtarët e lartë kanë përfituar imunitet politik nga hetimi dhe se asnjë parti nuk ka përjashtuar një individ nga rrahët e saj për korrupsion. Dita ndërkombëtare kundër korrupsionit, Shqipëria ende ndër vendet ku asnjë VIP nuk është përballur me drejtsinë, ku të gjithë zyrtarët dhe ish-zyrtarët e kanë përfituar imunitetin politik nga hetimi, ku përfshirja në akuza korruptive nuk të dëmton karrierën, por të ndihmon të shkosh më lart, ku asnjë parti nuk ka ndodhur ende të përjashtojë një individ nga rrahët e saj për shkak të korrupsionit, ku partitë, jo avokatët, marrin në mbrojtje shefat e vet sa herë akuzohen për korrupsion, dhe ku sipas rregullit të oligarkisë, pjesa më e korruptuar e politikës ka kompetencë të emëroj, zgjedh dhe drejtuesit e institucioneve që duhet të merren me luftën kundër korrupsionit. Dhe kështu me siguri, sot të gjithë politikanët do flasin për ditën antikorrupsion dhe do të betohen se janë të vendosur ta luftojnë korrupsionin, shkruan Instituti i Studimeve Politike në postimin e saj. Shkruan më tej Instituti i Studimeve Politike në postimin e tij. Prokuroria posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit ka nënshkruar një memorandum mirëkuptimi me zyrën për luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar të Republikës së Kroacisë. Kjo marrëveshje konsiston në shkëmbimin e informacioneve dhe dokumenteve në lidhje me verpat penale të korrupsionit, si dhe të krimit të organizuar. Në kuadrin e forcimit të bashkëpunimit ndërkombëtar në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar Tiranë ka nënshkruar një memorandum mirëkuptimi me zyrën për luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar të Republikës së Kroacisë. Kjo marrëveshje konsiston në shkëmbimin e informacioneve dhe dokumenteve në lidhje me veprat penale të korrupsionit dhe krimit të organizuar mbi sistemin ligjor dhe legjislacion në fushën e luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar të vendeve pjesëmarrëse, si dhe veprimtarive legjislative në lidhje me zbatimin e këtij memorandumi masave të veçanta të zbatimit të ligjit në fushat e jurisdiksionit të tyre si dhe përvojën e tyre ndërkombëtare. Ky memorandum parashikon gjithashtu bashkëpunimin e të dy institucioneve edhe për çështjet e përgjithshme ligjore mbi dhimbjen e ndërsjellë juridike, veçanërisht në rastet e korrupsionit dhe krimit të organizuar në përputhje me instrumentet ligjore ndërkombëtare të zbatueshme në të dy vendet, si dhe vizita reciproke të ekspertëve me qëllim të përmirësimit të njohurive dhe shkëmbimit të përvojës më të mirë profesionale mbi çështjet që lidhen me aktivitetin e tyre, shprehet SPAK në njoftimin e tij.
Tre persona ka rënë në prangat e policisë së Kuksit pasi akuzohen për falsifikim të monedhave. Në pranga ka rënë tre shtetas të cilët kanë përfituar me anë të shkëmbimit me kartë monedha të falsifikuara, mallra dhe shërbime të tjera. Seksioni për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar në drejtorin vendore të policisë Kukës në bashkëpunim me komisariatin e policisë Kukës dhe komisariatin e policisë Has në vijim të punës për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e falsifikimit të monedhave ka finalizuar me sukses operacionin e koduar Bajrës si rezultatit të cilit u arestuan në flagrancë shtetasit me inicialet SHJ 23 vjeç, UB 18 vjeç dhe BD 18 vjeç, të tre banues në fshatin Vil Kukës. Nga veprimet hetimore ka rezultuar se shtetasit SHJ, UB dhe BD në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë kryer aktivitete shtrirë në periudha kohore dhe vende të ndryshme në qytetin e Krumës dhe Kuksit, pranë pikave të karburanteve, marketeve dhe subjekteve të ndryshme tregtare duke përfituar me anë shkëmbimit me kartë monedha të falsifikuara, mallra dhe shërbime të tjera. Gjatë kontrollit të dokumentacionit të mjetit rezultoi se shtetasi me inicialet SHJ drejtonte mjetin i papajisur me leje drejtimi. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan mjetet tip Benz dhe Toyota, 8 kartë monedha me prerje 100 euro të dyshuara të falsifikuara si dhe 2 aparate celular. Të nderuar shikues, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur. Programin e Zjarr Televizion do të keni mundësi ta ndiqni në kanalin 9 në Vodafone, në Tring Digital, pse edhe në livestream zjarr.tv. E jurojm shikim të këndshëm.